Fiumi vike shpesh, e mshike. E i thëjsham, mundo, sepse zdejsha me morë në qofë mas ju në smut me kancer, sepse qështu më diagnostifikun mjek në Turqi. Mas disa mujve fillova më buma mirë, e po thuj se më kalej krejt. Tungë gjithve, jam një vajzë 29 vjeçare. Në fakt, jam një gru, sepse jam martu e kam kriju familje. Deri në moshën 22 vjeçare kam jetu tek baba, e jam shkollu me tona të mirat. Masnej e gjeta një djalë, vetë u njoftova me tonë. U dashurova dhe vendosa që dashurin tonë me kurorëzu me fejes. Ky djalë jetoj ke jashtë, ama qatë shumë që u dashurum vikit qdo mujt e konë. Besomni që me lotë në syëm kur po i kujtoj këtu momente e trupi po më tërshethët. Tani mas 2 viteve vendosu me u martu, ama këto 2 vite unë heq mirë si më konë. Keq të vjetë, më ka shku jetë anë për spitale. Dhe me thonë 2 vjetë, unë s'kom po heq shpinë me sy. I fejume, vike shpesh, e mshike. E i thëjsham, mundo, sepse zdejsham me morë në qofë mas ju në smut me kancer, sepse qështu më diagnostifikun mjek në Turqi. Mas disa mujve fillova më buma mirë, e po thuj se më kalej krejt. E bënë në plan me u martu. Familja e burrit nuk më ka ndasht kur, sidomos kur e kanë kuptu që jam me sëmur, s'kam pranu asë se. Burri jam s'ka hik dorë, asë edhe një minut prej meje. Edhe kështu, verën 2015 u martum. Shkova jashtë, janë isa me mësu gjuën e krejt. Harrova që jem konë smut. Vjerria si janë sjell mirë me mu prej fillimit, po unë i kam respektu gjithmonë. Edhe pse ka njëherë më kanë lëndu e më kanë ofendu, qysh është mas keshti. E jo mbu nervoz e dhun me ta. Ja u këm këtë i fjallëm, po kalaj ke gjithë shka, edhe u harëshin këtu sene. E qështu më kopi mërzia, se resha veshin shpe, shumë rallë dirësha. Këta në shpim thëjshin kjo është e smut, e gjdo musafet që veken prani këty në mba bëjshin kjo zdin sen, kjo ka me vdike që zisene ma të këqijat më. Tani prap më kopi smundja, që atëheru ndjeva si njeri ma i palum të rëmbut. Të isha e mërë Allah, pse ja bën rubit tëndë kështu. Ti e din qëfar zemre kam, pse për ma bën kështu. Me lotë në syja më duke shkruajtër e kur pjo halëzëj. Edhe në spital, burri dhe vjerria më po. Kur mjeku ju halëzëj atyne që kam shumë pak ku jetë. Ja nisën kejt me kojtë, sidomos vjera jem që kur njetë tem se kom po të kojtë. E më kapi për qafë si me pas kun qike e vetë. E më kërkoj ke faje për gjithë shka që më ka thonë, dhe bëma halal. O zoti madhë, së më isha me besu që një njeri aq i egrë me u zbut për njëherë. Po thasht nashta që në spital nërsy mjekve për ma bën qashtu. Kështu një 2-3 muj mas i nejta në spital ajo vike flejke me mu. Në vesh ke mjep ke me hongre janisa edhe unë më u afru me ta. Në shumë tani në shpe me shku e u tës qase të isha ka më anëzi jetën prap. Burit i thash përdu me u këtyn Kosovë mujt e fundit jetës tem. Pa i sëm lapa ati s'ki me vdik kur, ki me kon me mu për gjithmon. Edhe nej se vazhdova qashtu. Vjerria edhe punën e kanë lumë për mu kujdes për mu. Kur një tem si au harroj që më kanë pyjt që ka përdo me hongre ka 100 herë në ditë. E vjera më ka veshë, më kalo vetë. Më përqaf kemë thëjke më stanin se shumë mirë jetë ka kalu gati ketë. E o qështu me dashnin e ty në janisi e më kaloj. Me e tashtat zonë që ishte një moshku në këtë botë se gjitha të terapi që i ka morë, mjek më thëjshin shonë sa shko me me qëtat zonë. Asë më stënë të, po që dëshira allot. E linda djallin si drita, u tranojshin ketë mas ti. E burri e vjerria i bleshin gjithë shka. Tani mas diso kohë prap me e tashtat zonë, e linda qikën. Qashtu prap mirë, gjithçka. A besoni që kam harru që jem konë smut në herë, e kam fitu një besim e adi vlerën gjithë shkafit. I unu se treja, e di që hek një pej vjerrive, po kalzoni o atyne që dëni, edhe i keni pranu si familje, se besoj që edhe ata kanë zemër, e kanë me unall, e kanë një udasht, qysh në kanë dullë mu. Luftoni për jetën e juvë, edhe diçka harruam ju kalzu. Unë e kom kuptu që këta kanë hupë qikën e tyre, kur ju ka lindë, e thashe kanë veqë djallë, do me thonë burin tem. E qasë shumë që ishin mërzit për to pej qatëherë si ka ndosht më qikat. Ju që si ka ndosht e me ju rejt, po ju ka kujtu kej qike e vetë në qatu momente e jo ndje automatikisht keq. E mu më ka ndosht për fillimit, po s'ka ndi që shumë ma shprej dashnin e jo në sil keq. Qatu momente kur ka ndosht më hup, edhe mu qatu e kanë kuptu vlerën tem. E qata pu du më ju thonë edhe juve, kuptën e arsyen, pse s'pë ju pranuin ose po silën keq me juve. Jam e sigur që aty një mungën diçka. Bënu drita e tyne, që me na hup të këqia që i kanë,
që mjanis me usil keq sen s'fitani.